Shumë ndeshja e fortë. Fakulteti i shkencave sportive tashmë me dy fusha, një me pamje nga fakulteti edhe një andej. E rani tjetër anë i mbrapa është me pamje ka fakulteti kur na i harë dhe doni me përcjell në ligjërat, po nuk ju kanë lanë profesorët me hi brenda, mundeni prej kësaj anës të. Fusha anë e hem shmeje i takën fakultetit të shkencave sportive këtu në UPA, edhe po esheni edhe vetë që Gogja është e mirë me u pa edhe ulësët janë gogjat mira, po nëse na i herë do një me pa na i ndeshje cila zhvillohet brenda edhe nuk lejohet se ishin dyrët e mbylluna, edhe do një me pa ndeshje në gjithësësi keni do ulësë e rezervë. Qëtu poshtë meje janë do ulësët cilat për një 2 javë që kom kalu kënej pari i kam pa që i kanë gjujtë. Qa është esenca këtu në veunë nuk e di kush i ka gjujtë, po përshqia që këto janë të papërdorshme. Nëse doni me po ndeshjen që të rani në por, e keni me pamje kja fusha. E rani tjetër anë i mbrapa është me pamje ka fakulteti, kur na i harë dhe doni me përcjell në ligjërat, po nuk ju kanë lanë profesorët me hi brenda, mundeni prej kësaj anës të. Qa është esenca është në pjesën a ndej, që ato ulësit që janë të vendosura pikrisht për balë fushës, nuk mundeni me i shiku, për shkak që është kjo rjeta këtu edhe nuk jo a lejon me i po ndeshjet. Po dihet që kjo është pa përgjësi e fakulteteve tashmë të cilat i kanë hudh këto ulëse të papërdorshme poshtë fushës, e gjithashtu ndodhen brapa fakultetit të filozofisë. E pse e kanë bërë këtë gjest, unë nuk e di, kanë mujtë ndoshta me bërë një zgjidhje tjetër, por gjithsesi nuk e di pse nuk e kanë menduar edhe këtë versionin që këto munden me u pa dhe munden me i dhanë një pamje jo të hishme edhe fakultetit mbrapa edhe fushës e cila po doket gaxha e mirë. Nuk po e di esencën pse janë hodhë këto, ndoshta vjetërsia edhe pse mu po mdoken gaxha të mira, për ndryshe, ndoshta këshin mujtë me u përdar me na i fushë tjetër e cila i ka mangu ulset, gjithsesi shumë ndeshje e mirë kënej përball meje, edhe po shpresoj që të fitoj kush është më i miri. Po më duken vetë që janë të vjetra veç me gjas kanë dashur veç me i ndru, gjithsesi po më duket çu për ne me dikush po rrika se e pas kanë lanë çtu edhe një shishe që pas kanë pi. E që këto vakia ndodhin veç te nën Kosovë, tashmë e dina.